Banorët e fshatit Hotiri në njësinë administrative rrethinat e bashkisë Shkodër kanë dalë këtë martë në një protest para ushë Shkodër, ato shprehen se kanë probleme energjinë elektrike dhe nuk kanë marrë asnjë zgjidhje nga ushë. Banorët theksojnë se i paguajnë rregullisht faturat e energjisë elektrike, ndërsa paralajmërojnë se do bllokojnë rrugën në Hotiri nëse nuk marrin një zgjidhje kësaj problematike. Tash 4 net nuk kanë kur shfar dritet. Vini orifikën, vini orifikën, në na pa drita. Drita në ripat domnit kanë cukalka, Hotiri drita nuk ka. Se kush merr me këtë drita nuk e di. Drita t'i paguajmë një mësi më i miri. Edhe kur vjen shumë i dobët kurenti. Me 3-4 rica e kom shpinë teme se nuk met, nuk punën kurenti prej sa kurenti i dobët. Së më punojnë pa jisjet. Ta e shëja keme kur shes karimit. Do elektricisa si shkojmë dhe për ditë dhe për kam, e asë gjanë nuk kryinë. Erme me taku drejtorin, drejtorin nuk del, ashtë brena, a jashtë, a ku punë për ta, na kënarë me taku drejtorin. Se elektricisa shkojmë bëdhë rrugash. Ka ma shumë elektricista, kesh i Shkodrës, se punëtojnë e shënë e Shkodrës dikurë. Gjën ka kryenë qënë. Këllë almonë, ku e nesër blokojmë rrugën, së mgolejmit makinë, nuk ka lëna si venit. Në nësë gjithë problemin. Më nëmë padrita, pa më nëmit padrita, pa të të më nëmit padrita, nuk di ku shkojmë këtu. Në shodin hëtër i kalon i zitë mishi, edhe pës riba, ka drita, qyshën domën në cukallë që tha kë zënia, të na nuk këna drita. Po pse i kalon i zitë mishi, a ne, të na nuk këna drita. 4-5 shtëpi lidhën tjetë na nuk kena drita. Na i kena pyet, pse janë fikë, janë njëti në rarë që fiken dritat. Po pse fiken njëti në rarë, për që më nënë sa hati, edhe dhe në të mjesit, fiken dritat, po qëfar arsye është? Ka defekt, ashtu frerë, tyra shi, po qëfar arsye është kja? O, këtë nuk e di unë, në këtë temperaturë, minus 4-5, nuk është normalë mi fikë dritat. Ne mos i paguim, mos i paguim në çdo ditë, i paguim rregullisht dritat, po pse t'na bëhet një kjo e pa drejt? Tash 7 vjet alo s'ta ka dritat, pse t'ai fikun tash e pore. Pa aty ti mu dje pa lavadica. E dyta është i pa lavadica. I ndrua pa këtë 80 mijë lek, tash pa. M'gallon i kur për mua të merr shoqë, thosh po ka për shtëpia flok. Për rica si boni thosh tani, të më tash tani. Një shplosje më dhe boni. U di çfarë thon me këtë punë. I zot mishin e kanë marrë, u skam takat prapë punë me marrë. Që shmune, se shkam lek. Janë rreth 500 familje në këtë zonë që përballen me këtë problematikë.